Mirëmëngjes të gjithë. Ku do që të ndodheni? Në mirëmëngjes Shkodër, mëngjeset janë të bukura. Shumë të bukura, do të thosha. Kur përcjellin ndjesi, hapa, kontribute, vlerësime dhe histori të veçanta, personalitete që vinë këtu në këtë mikrofon, edhe që hedhin dritë e rrezatojnë mbijetësurinë e tyre. Arsyeja që unë ftoj rrallë në këtë studio shkrimtarin e mirë njohur Xhahid Bushati është krijimtaria e tij, librat e tij. Është mbreslanca shumë interesante, një aktivitet shumë të madh letrar, do të thosha, në produkte të vazhdueshme që meritojnë një vlerësim dhe vëmendje të veçantë, këto libra duhet të jetë në bibliotekën e secilit. Këto sepse natyrisht përmbajnë vlera, histori, ecuri, personalitete, kontributa. Edhe kur përmend fjalën bibliotekë, e cila me emrin Xhahid Bushati mund të jetë vërtet një bibliotekë e veçantë. 56 libra që kanë autorsinë e këtij shkrimtari. Një punë dhe kontribut i jashtëzakonshëm. Biblioteka të shumta e kanë në vëmendje shkrimtarin. Duhet të përmend dhe një bibliotekë jashtë vendit. Biblioteka Sala Borsa në Bologna të Italisë, që krahas emrave të letërsisë shqipe, aty është edhe shkrimtari ynë Xhahid Bushati. E si që thash në hyrje të bisedës, jo më kotë unë shkrimtarin e ftoj shpesh, sepse krijimtaria e tij është dinamika, është ritmike, do të thoja, me libra, me një punë të jashtëzakonshme. E kisha ftuar pak ditë më parë, sa po doli nga shtypi, libri, personazhi dhe koha. Por, për mua, mund të jetë surprizë, por edhe jo, sepse shkrimtari e përditëson veten me botime të tjera. Pikërisht dy ditë më parë, ai është vlerësuar nga qendra kombëtare e librit dhe leximit me një certifikat nderimi si fitues i fondit të krijimtarisë letrare për fëmijë me librin Alfabeti i Bletës. Që e bukur. Unë pra e kam ftuar shkrimtarin në këtë mëngjes për të qenë pranë gjithë neve. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Merita mirëmëngjes dhe njëkohësisht edhe dëgjuesve të mi të dashur. Dhe unë të falenderoj dhe jam shumë mirënjohëse për vëmendjen që keni ndaj krijimtarisë sime. S'ka pse. Është detyrë, por edhe vlerë të drejtohesh botimeve tuaja. Është vërtet që para disa ditësh kanë dalë kopjet e para të librit Personazhi dhe Koha. Dhe ky tipologji librit ka një rëndësi dhe është një pjesë e formimit apo siç e thati ju të vizatimit të shkrimtarit. Unë jam kryesisht shkrimtar i letërsisë për fëmijë. Pra, merrem me jo vetëm me shkrimin e saj, por edhe me studimin e saj. Por kam edhe disa anë të tjera, ato që lidhen me vendinjen time, dhe është një marrëdhënie e shumë fishtë, siç është me problemet e teatrit, dhe njëkohësisht me figura të rëndësishme, kryesisht të artit, që kanë lënë gjurmë, që koha nuk i fshin, pikërisht jo vetëm në Shkodër, por edhe në Shqipëri. Dhe herë pas here kam një sak, si që kam gjujtun, saga i Shkodrës, ku her pasere paraqes vlerat atyre njerëzve që nuk duhen harruar. Dhe kësaj radhën ka marrë me 10 personaje, si që janë Ametosja, Angelinin Shati, Anida Dushi, Ded Gajtani Kola, Gjën Karma, Isali Bali, Kod Shiroka, Lajde dhe Zef Staku dhe e përfundoj librin me migjenin ton të madhë. Atëherë, duhet të them,
këtë gjë që është shumë rëndësishme për këtë libër. Libri ka një kolon, dhe këtë kolon më man intervista me të ditorin Ametosja. Është bërë në vitin 1991, më duke se në këtë studio me te. Dje bukur, shumë bukur. Dhe çfarë ka interesante në diturin dhe në mesajin e ti? Ai flet, si që quen ai, për hiret e Shkodrës dhe bukurit e saj. Njëkosisht, ka disa koncepte filozofike, etike dhe morale, si që është vlera e kohës, vlera e mikut të vërtet, vlera e disa raporteve që tani duke i parë, shikoj se saj ditur ishte e njeri në mes shkodranit, në mes shkodranit dhe jo shkodranit, si janë këtë raporte, dhe pastaj, ai flet për vlerat dhe dimensionet që ka Shkodra në pasurit e saj. E thash, jo se emri ti fillon me A dhe është i pari, por se është kolona vertebrale e librit. Dhe pastaj vjen me Angelinë Nënshatin, është nga fotografet që ka fotografuar historinë i qytetit tonë. Dhe mendoj krahas shumë eventeve, nuk do të ketë shtëpi pa aparatin e Angelinë Nënshatit edhe e fiksuar në albumet e tij. Kam pasur një detyrim, dhe thosha, ajo i ku e re në mosh Anila Dushi, unë kam pasur studente, pasaj a ishte një mësuse shumë e mirë në shkollën Alilache të Perashit, por me të na lidhi dhe një diçka tjetër. Ajo me besoj redaktimin e librit për monografin që bëri për aktoren Paulina, është po më kujtohet e emri, isa aja është e famshme, dhe ta shofim pak. Janë emra që të përfshirë në librin tuaj, personazhe të qytetit, ju keni quajtur personazhe në ko, ashtu si që më herët keni dhe një libër tjetër, portrete në ko, të duket si kur emri ko lakohet në vepra tuaj atë këti zhanërin. Është aktoria një orë Paulina Mani, se pa, për momentin duke jetuar në Amerikë dhe harrohen emrat. Unë këtu kam të reguar të gjitha dialogjet për mes telefonatave që unë kam bërë për redaktimin e librit e saj. Dhe ishin momentit e punët kur i përfunova librit dhe e ishte me lumtur se kur. Dhe atë ditë që e botoj dhe mund të them kaq, aty kam parë një kulturë të jashtëzakonshme të kësaj gazetare krahas elementëve të tjerë që e ka vizatuar aq bukur, e ka gdhendur aq bukur. Dhe do them këtë, pse është pjesë përveç kësaj, sepse ajo gjatë viteve të saj si gazetare pranë gazetës Shekulli, ajo ishte angazhume me të gjitha eventet e Shkodrës. Për këtë arsye, në qovë se do të kemi një pasaport të Shkodrës, e kemi në shkrimet pranë gazetës Shekulli që mbajnë emrin e figurës sënderuar dhe të paharruar të Anila Dushit. E respekt shumë. Pasaj vjen një përkthys që këtu zakonisht nuk është dëgjuar shumë, pak i lënë në heshtje si njeri, si që është Det Gajtani Kola. Unë jam çuditur në përkthimin e autorve të poezisë botërore, që ai ka bërë me një mjeshtëri dhe do të thosha që ai meriton një vëmendje në studimet e ardhshme. Pastaj është aktori, zakonisht është quajtur aktori roleve të dyta, siç është John Karma. Unë realisht kam marrë pjesën e jetës së tij në Shkodër, dhe kontributet e tij si arkivist, sepse i kam bërë një përqasje me Paulin Lacen edhe me Astrid Fanning këtu në Shkodër. Pastaj kam për librin e fundit të Isari Balit për betet shkodrane,
nga mënyra se si ai ka parë bejtë të gjithë shkodranë, pra ajo tradita e fillimit. Dhe kjo më ka interesu, pra thash, në nocionin e shkodrës. Pastaj vjen Ismail Ulani. Ismail Ulani ka kënë një nga piktoret e famshëm të artit shqiptar, do thosha që është një mrekulli. Realisht, në këto faqet e librit tim, Smiley ka dy shkrime. Shkrimi i parë është imi, nësa shkrimi i dytë është i simë shoqe, e cila dy javë pasi vdiq që ka qenë mësuesi i saj, ajo ka botuar në gazetën Drita dhe për të plotësuar këtë figurë dhe për të ndëruar me tej, unë kam futur dhe shkrimin e simë shoqe për të plotësuar me mirë. Figurën, po. Pasaj kam kolë shiroken, është një nga deboleset e viteve të mija, sepse është modeli i një karnivalisti të pashoq, jo vetëm në Shkodër, por edhe në Shqipëri. Dhe analizat e viteve 31, 32, 33, 34 të karnivaleve, pra tipologi që sola i karakteristika dhe veqorit, unë jam munduar t'i kemë si pjesë të studimit mija në këte portret të ti. Pasaj, kam një çift që janë dy personazhe këtu. Po, Lajdia dhe Zevstaku dhe i shoqi. Lajdia është debolesa ime, një shkrimtare që unë do ta quaja nga më të talentuarat për parashkollorët, pra një edukatore e famshme. Por jam përqendruar meritat të Shoqëria dhe ndyshit një roman që është nga të rallët në letërsinë tonë për trajtimin e temës, për fabule interesante dhe për stilin e rëfimit. Janë tre elemente të pastudiura realisht që unë jam munduar të hedh dritë për madhështinë e kësaj gruaje fisnike me ato flokët e bardha. Krah saj qëndronte i shoqi Zefi, që ishte përkthyesi i Egjenor Njëginit, pa. Dhe ishte person me shumë kulturë, i matur, i qetë, i thjeshtë, dhe shumë fisnik, dhe shumë njerëzor, dhe shumë qytetar. Po i them të gjitha këto, gjatë komunikimeve të mija, të ato pak kafe që kemi pirë, unë kam parë madhështin e një njeriut, që la një gurë shumë të rëndësishëm në historinë e jetës vetë, dhe të lëvizjes demokratike dhe njëkohësisht për prosperitet. Ka qenë një pen interesante. Po, dhe në fund, për Migjenin, kam thënë ato gjëra që nuk janë thënë ende për Migjenin, dhe dukuria më rëndësishme është ajo marrëdhënia me Tofik Gjylin, shkrimtarin për fëmijë. Migjeni ka pasur shok ngushtë dhe pikërisht këtu e kam përqendruar vëmendjen time që të hedh ato veshtrime që Zëtëni Tofiku ka pasur për shokun e ti të ngushtë. Pra kjo është veçanta. Paka shumë, unë të bërë një rezume të përmbajtjes së librit. Më që personajet janë shumë interesante. I keni quajtur personaje edhe koha. Po. Që do të thotë sikur ata luajnë në një sfond të caktuar kohor. Po, realisht koha, edhe konkretisht koha e Shkodrës, që është me dimensionit të mëdha, nëzori këto personaje dhe këto kanë vënë gurë të tyre, jënë gurë të shtëriqëm. Dhe ato gjithni na udhërëfejnë se si njeriu e nërton jetën, lënë gjurën dhe pastaj mendoj që i takon edhe pavdekësia. Pavdekësia i takon tek librim. Dhe kjo ka kënë arsyeja ime. Mendoj që ato duhet të jetojnë diku. Dhe unë kam zgjedhur si metodë ka librin. Studiuse librin që t'jenë në këta. Edhe pastaj meri, me lejo, dua të falenderoj dhe një ekip. Për qëndrohemi këtu. Pa dyshim, ka një rëndësi shumë të madhe. Unë mendoj se ky është një pjesë e historisë Shkodrës. Po.
Është shumë rëndësishme. Ne kur themi që Shkodra ka këto vlera, Shkodra është djep i kulturës, i artit, i letërsisë, i njerëzve të ditur, etj. Nuk duhet ta themi si slogan. Duhet ta themi si kujtes të kemi të paktën ne që jetojmë këtu në Shkodër të njohim paksa historinë, ecurinë. Jo të gjithë institucionet, besoj se ka një mangësi, ka një vakum në këtë rast, duhet ta bëjnë edhe institucionet, por në këtë rast shkrimtari hep dritë mbi historinë e jetës së periudhave të ndryshme, dhe si që shoh në këtë libër, por jo vetëm në këtë libër, ju keni hedhur dritë mbi këtë histori që është e qytetit. Po. Dhe këto personazhe jetojnë me qytetin, me kohën. Po, ashtu vërtet. Në këtë rast ju i bëni një shërbim shumë të madh kujtesës kolektive. Prandaj këto libra, siç e thash në fillim, duhet të jenë në bibliotekat tona. Dhe është e rëndësishme të them që ky është një libër që ka zgjatur rreth 6 vite për të përfunduar, që unë të mbetem i kënaqur ndaj librit, sepse edhe unë kam ato, si më thanë, pretendimet e mia. Pa. Është një libër që në themel është fakti, mm-hmm. është realia, është besueshmja. Mm-hmm. Pastaj është gërshetuar sa me gazetarin, pa me publicistiken dhe letërsin. Aty kam dashur t'i këdhen këto figura. Është një shtrat pa, që lëkundet në këto të janë. Ashtë edhe me profilin tim. Por ama, qëfar kanë të përbashkët, kanë dashurin time. Dhe mirësin time, dhe gjithmonë, në çdo moment, u them faleminderës për kontributin e tyre. Unë e kam të vështirë të lexoj, po unë e kam shoqëruar me disa fragmente të disa autorëve të huaj që flasin për vlerat e njerëzve dhe për vlerat e qytetit. Çfarë është rëndësishme për vlerat e qytetit pa njerëzit e saj? Mm-hmm. Pa njerëzit me vlera. Dhe këto, detyrimisht kjo sagë e Shkodrës do të vazhdoj edhe në vitet e ardhshme, me i fjalë me personazhe të tjerë që do kenë, po më vërshë se nga shtatori unë kam një libër tjetër, do të zbulon në fund se çfarë kam, sepse ky libri tjetër do të jetë në panajer dhe është nga një shpikbutuese Mediaprint në Tiranë që është me atë që kam marrëdhënie botimesh, kështu që po qëndrojmë edhe pak tek personazhi dhe koha. Nuk ishte një sfidë veçantë për ju? Unë e shoh që shumë prej personazheve ju i keni njohur personalisht dhe keni shfrytzuar dhe kontaktet tuaja. Po, tjetër. Po ka personazhe që mbase si keni takuar asnjëherë? Po. Mi gjeni. Po. Ose nuk e di, Ded Gajtani, Kola e keni? Se kam, nuk e kam njohur. Nuk e kam njohur. Po, shumë kam dashur ta njoh. Edhe më vjen keq dhe rastësia e gjetjes së librit të përkthyer nga që e kishim botuar të bit, që një, si me më dhanë gjithë botën kur e pash, mm-hmm. a thash, shumë herë e pash këtë njeri në qytet, pra ishim dy qytetarë, kalonim dhe nuk e njihnim njeri tjetër. Sa e rëndësishme është. Dhe është një kur peng. Kur zbulon gjanat të tila, a? Është një peng dhe pasaj këte peng unë mundova të realizoj libër. Shpesh vërej, edhe personalisht, kur ftoj në studio, njerëz të përditshëm që duken nga njëherë të heshtur, por që kanë një madhështi shumë të madhe, aty qëndron vlera. Dhe pikrisht shkrimtari, gazetari, një njeri që ka mundësi, ka një detyrim të shumë të madhë për t'i lançuar. Këto vlera që ata i kanë në ecurinë e tyre, në thjeshtësinë e tyre, në të përditshmen e tyre, këtë ju e keni bërë dhe e bëni vazhdimisht. Prandaj, edhe në emër të lexuesve duhet ju falenderojmë. Këto janë meri si ato motivet e fjetërna që unë po përdojnë një shprejet me gjeni që duat i zjoj. Duat i zjoj në emër të qytetit tim. Qytet që këtu linda, këtu rrita, detyrimisht, jeta do bëj punën e vetë, por unë e dua këtë qytet me njerëzit e saj. Dhe pikërisht, mërënda mundësive të mija, unë do të pasqyroj dhe figurat të tjera, sepse ka gjëra që edhe nuk mund të realizohen, pa më varësisht se ato personazhe mund të kenë lënë gjurmë shumë të forta, po shpresoj se dikush tjetër do të vazhdoj këtë rrugë.
me sa shoh, personazhi dhe koha ka një qasje në një kënd vështrim interesant. Për shembull, ju nuk keni folur për ecurin si portret të një personazhi apo një tjetri, po i keni kapur në kënd vështrime të caktuara. Për mi gjeni në shkruar, është folur, por ju keni kapur një moment raportin me shkrimtarin Tofik Gjyli, duke e njohur për mi mes këti raporti dhe këti dialogu, diçka interesante që ndoshta nuk ka qenë zbuluar, ose për Anila Dushin, si që thatë, ndërkohë që Det Gajtani i pa njohur, i pa njohur, është vërtet, si përkthyes, edhe sot ende është i pa njohur në studimet. Keni pasur sfida për t'i realizuar këto anë, këto këndvështrime në të cilën janë shfaqur personazhet në këtë libër? Shumë interesante kjo pyetje, Meri, dhe unë e kam këtë me çdo figurë, e shoh si sfidë, dhe shpeshherë dhe kur e përfundoj them, mos kam lanë gjë mamut, mos e nështë se këmë realizuar mirë, me mundon kjo pytje. E vërtet. Me gjithate, une këte mision duhet të qoj deri në fund. Deri sa të kemë fërim. Dhe është, unë do të dhe një shprehje popullore, mashallah, sepse unë thash që juftoj shpesh, sepse vetë krimtaria dhe botimet tuaja janë periodike të vazhdueshme, rreth 7-8 muaj keni qenë në këtë studio për librin tjetër, Portrete në kohë. E thashë edhe njëherë, fjala kohë lakohet në librat tuaj, duke i dhënë dimensione kësaj kohë dhe duke bërë që ne të udhtojmë në kohë. Ajo që quhet larmin, sepse çdo personazh vjen me profilin e vet caktuar dhe krijon te koha, është një polifoto e bukur në kohë. Pikërisht. Ska 3-4 muaj që ju keni botuar librin mbi Bep Shirokën. Po. Ja vjen ky libër. Po. Dhe më pas, si shtatë, në shtatori ka të tjera, po, që do të thotë ju punoni, jeni një punëtor i madh krahas tjerave. Po, shpresojmë. Ata zbulojmë se po, si do të jetë në shtator. Atëherë në shtator do të jetë një libër me tërgime për të rritur, i titulluar, kam vite që punoj, i titulluar Qielli i Dhimbjes. Jo kërkoj njës, Shiu i Dhimbjes. Duhet të përgatitemi. Atëherë, un po e kontrolloj krimtarin tuaj. Janë ca tërgime me natyrë filozofike që me thënë drejtën i dashuroj. Nështë nuk është e mirë kjo për thanë për shkrimtarin, po gjithës e si. Dhe më duket janë dhe tregime, dhe si që duket i ka rradha për të botuar. Atëherë, unë po e kontrolloj krimtarin tuaj në ato kapitullin e matë të librave për fëmijë, me cilën dhe ju tashmë jeni titular, të librave mbi personazhe dhe personalitete, dhe libri edhe krimtaria për të rritur. Apo jo? Po. Po anë i pretendim të madhë artistik, po unë atë libër të të botoj. Gje e bukur shumë. Ju niset të më thonit, por unë besoj se tani e ka vëndin ai ekip që ju kini krijuar dhe që është krahas jush si një skuadër e bukur fituese, sepse një skuadër është fituese kur ka një produkt të vlerë. Dhe ju e keni zgjedhur tashmë dhe punoni me këtë skuadër. Tani, para se të përmend emrat e nderuar të kësaj skuadre, unë do të them edhe një veçori që ka ky libër. Ai është botuar me rastin e 70 vjetorit të linjes sime. Më ka bërë familja vërat. Edhe 100. Urime pa fund. Besoj se bashkoj zërin edhe me shumë lexues tuaj, shumë admirues të librave dhe vlerësues të këtyre dhe kësaj krimtarie. Meri, miq tuaj. Ekipin e rum që punon me shumë dashamirësi dhe vetmohim është redaktore, profesore asistente Iqbale Kalaja Bushati, redaktore gjësore doktoresh Orieta Dushi, lektor e para, mikja më ngushtë dhe jetës suaj. Lektor Gzim Sejko Gjilbeku, dhe Kupertina është ajo bashkëputharja ime, Eriz Bushati,
Vajza juaj e mrekullueshme. Do të përmend edhe një emër të ndërruar që e falenderoj. Këtë libër më ka mundësuar botimin Suela Duraj, që kam mirënjohje dhe shumë respekt ndaj figurës së saj. Unë e përshëndes dhe i uroj gjithë mirat e Zotit. Në ryshe meri nga librat e tjerë, unë kam futur dhe jetën dhe krimtarin time letrare në faqet e fundit të librit për herë të parë. Për të ditur, lexuesi nesër apo bibliografet, për botimet, çmimet edhe karakteristikat e çdo librit që unë dua të botoj, dhe der nga dalë do të filloj për të plotësuar dhe bibliografin në për gazetat dhe revistat e kohës, qoftë për fëmijë, qoftë edhe për të rritur. Pak nga pak. Ju keni bërë diçka më të zgjeruar, dikush e bën në një kopertin, ju e keni shkruar si një faqe libri, 2-3 faqe libri. Për të kuptuar kush është Gjahit Bushati, thjesht. Pra do të lexojnë dhe të portretet, po në fund të shohim pak edhe portretin tim përmes bibliografisë. Interesante, shumë interesante. Gjë shumë e bukur. Ju nuk ndaleni, prandaj kjo është, kjo duhet përditësuar. Kështu që do të ketë edhe të tjera faqe për të plotësuar këtë portret tuaj. Më lejo një mbyllje të këtij librit me figurën e Mizenit, që e mbylli dhe në brenda këtyre rreshtave jeni ju, jam unë, janë shumë të tjerë. Mizeni shkruante, mua me duke se ndë e shkruan. Sa dëshirat e flakta ushej për këtë qytet, të që janë fjallë të Mizenit. Dëshirat e mija janë shumë, shumë matë sinqerta, matë mëdha, se dëshirat që patë për nija, kur krijoj botën. Tani vazhdoj unë. E deshti Shkodrën. Shkodra për Mizenin ishte testament. Edhe për mua është testament. Shumë e bukur. Mbërslënca, shumë e bukur, vërtet. Po këtu kam edhe një trofe, të cilën ju e keni marrë vetëm 2 ditë më parë. Jepet shkrimtari Gjahit Bushati. Fitues i fondit të krijtarisë së letrare për fëmijë. Nga qendra kombëtare e librit dhe leximit. Vetëm 2 ditë më parë me librin Alfabeti i Bletës. Si është shkrimtari për fëmijë, ka një imagjinat dhe fantazi të jashtëzakonshme. A Leon, po. Ta zgjeroj pak. Po patjetër. Faktin. Ja, kjo është certifikata. 2 vite më parë te kjo qendër ku kam aplikuar përmes shpisë botuese Media Print, cilin e falenderoj, unë kam fituar nga kjo qendër çmimin e parë që e botojnë ato librin. Pra kanë sponsorizimin ato. Pa. Me e titullin Otrumcak Bradarak. Tani thash të konkuroj përsëri. Unë në sirtarin tim kishe një liber që dhe ky duhet jetë i punuar, duhet jetë i përfunuar, duhet a një proces rrëdhë 6 vite. Është një liber për 6 vjeqaret që të parë do të kenë gjyrat. Pse e them? Sepse janë ca kolaje, 4 kolaje që këto poem tha do të shihen si piktura. Dhe janë 4 personazhe që unë i kam shpirtëzuar dhe i kam bërë me frym. Dhe është Shion, Bleta, Deti dhe Pylli. Dhe në faleminderit për i tyre, të juris që kanë përcaktuar motivacionin. Si fitu si fondit të krimtarisë letrare për fëmijë me librin Alfabeti Bletës, për vargun dhe figuracionin e thjesht, gazmore e lëdërtar, për moshën e fëmijëve të arsimit fillestar.
ku poem, tha te këti libri, për cilin kanë shumë dashurin për natyren, si një thirje për qenë më shumë pranë saj, e për të mbrojtur bimet dhe kafshet, detin dhe fushën, lëndinën dhe malin. Dhe shkrytari juris, Fatmir Gjesila, dhe drejtoresha e qendrës Alda Bardhyli, cilin falneroj, falneroj edhe Anila Bishën, që është drejtore e media printit, që besoj të krimtaria ime. Këto katër personazhe, Miri, e thashë dhe njëherë, janë të shpirtëzuar dhe janë në marrëdhënie me fëmijën. Dhe atje ka lodërzime pa fund të fëmijëve në këtë marrëdhënie. Por ama, ngjyra, siç po shihni, misioni i bletës, shijon me vlerat e veta, pyllë me gjelbrimin e vet, deti me kaltërsinë e vet, pra do tjetë një plotësim ngjyrash që fëmija shpresoj të knaqet estetikisht. Por do gjenë edhe veden, pra moshën e vet me anëra dëshira dhe ka shumë, nuk po thamë prapsi nërthojza, por ka shumë aventura brenda për brenda. Dhe të gjitha këto janë, ka se cila poem, ka veçorit e veda, mënyra se si është parë, por thash, dhe të qihet si një pikturë. Dhe nështëta është hera parë që në letërsin për fëmijë, këtë tipologi librit vjen për të plotësuar më tej, si më thonë, tipologjin e letërsi sonë për fëmijë, sepse fëmijët janë krijesa të bukura, shumë të dashtuna dhe shumë adhuruse. Natyrisht, e keni marë botën e fëmijëve në duart tuaja dhe gjithmonë e rrotulloni si ai globi duke qëndruar në vende të ndryshme, duke krijuar harta të caktuara, habitatesh të mrekullueshme dhe i ftoni pikërisht fëmijët të moshave të vogla, duke filluar që nga ato parashkollorët e deri kur ata natyrisht formsojnë një personalitet dhe mendim të pjekur në ecurinë e jetës. Kjo është diçka interesante. Dhe mund të bëllë diçka të vogël, pse alfabeti i bletës? Po. Bleta në shëtitjet e sajtë të pafundve takohet me lule. Lulet shumë gjyshe ka se cila alfabetin e sajtë. Dhe është mjeshtria kësaj mbretëreshe që quhet bletë, që gjithë alfabetin e se cilës lule e këthen në mjaltë. Por në një moment të ullëtimit e sajtë, Bleta pyt, a ka dhe një krye mjalt? Dhe vjen një përgjigje nga koha, është pena e gjagjit shkrimtar. Sa gjë e bukur. Interesante, shumë. Në fakt... Që meru ha mjaltin e bletës dhe e këthen në vargje. Në fakt, kur nuk është era e parë që unë përpiqem të hedh një vështrim, por asnjëherë nuk mund të jeti plot. Absolutisht jo. Janë 56 libra, dhe sa të tjerë presin aty radhën për të formzuar dhe për të dalë në botime të tilla e më interesante dhe të vlerëta. Do të desha të më jepje një mundësi, në përmjet fjalës suaj, të hidhja një sy në skrivanin tuaj. Pushe di se sa me kapituj do jetë, me materiale, me inserte. Janë shumë pun dhe turrat e livreve janë pa fund. Nuk i rregulloni asnjëherë, por kundrazi vendosni. Absolutisht, sepse aty e shikoj bukurinë unë te studio ime. Edhe kur Iqbali vjen aty të afrohet, ta rregulloj pa Milen, se ashtu është më e bukur. Kështu bëj. Dhe mund të mund të zbuloj edhe një diçka të dytë. Gjatë bisedes, pasaj kur maroj ceremonia, unë pata një takim me botusën teme, dhe më tha një kafe dhe me Alda Bardhylin. Aja me njoftoj që qena komtare libit së bashku me shpin botuse Media Print, do të botojnë, shpresoj që ashtu si këtë libër që do të dalin panajrë, do të jetë dhe libri tjetër, i antologjisë së poezisë shqiptare. Po, që ju e keni punuar. Po, edhe si duket ka marrë dhe okej në sponsorizimit, sepse është një libër të nështë në safaqe. Po, është shumë fishë një natyre tjetër.
edhe unë do vazhdoj meri që kam një projekt, kuptohet në të ardhmen, dhe një libër me studime dhe kritika, kritika më shumë njohëse, të autorëve të huaj libra të cilve përkthehen në gjuhën shqipe dhe vijnë. Dhe kryesisht e kam ndërtuar këtë studim që e kam projekt përmes tre shpive botuese që botojnë një numër të konsideratësh librat dhe të vinë si modele dhe për letërsinë shqipe tonën. Dhe është pikërisht Mediaprint, Albas dhe Dituria. Këta janë tre shpive botuese që me shijet e tyre estetike në asjedhin libra shumë interesant të autorëve botënorë në nga mënyrën se si ata kanë dashuruar letërsin, kanë dashuruar fëmijët dhe janë përkushtu kësaj letërsie. Dhe pikërisht, këto studime, unë her pas herë në mënyrë kështu telegrafike, sa një faqe, kini mbajtur une, konsiderata tue. Për çdo 15 ditë, kam një faqe në një revistë që botohet kulturore Heiza në Macedoninë e Veriut, ata më kanë afruar bashkëpunimin dhe unë kam thënë vetëm një kusht. Atë faqe unë e du për letërsin për fëmijë. Në të kundërt, unë nuk marë pjesë. Dhe ata kanë pranuar me shumë dashamirësi dhe unë i falënderoj dhe me të thënë drejtën, unë për çdo numër kam nga një autor ose një vepër të letërsisë o shqipe o letërsisë huaj, pikërisht këto përkthime që janë ata bërthamzat e para që të këtij projektit, që unë e kam dëshirë ta bëj sepse ka shumë rëndësi modelet e afruara. E vërtet. Modelet na rrëfejnë shumë, na drejtojnë shumë dhe thonë çka shumë. Dhe shpesher janë brenda, janë edhe tema tabu që ne nuk i kemi trajtuar dhe ato i trajtojnë dhe janë shumë të rëndësishme në jetën tonë, se jeta jonë ka kompleksitetin e vetë, ka të mirat dhe idhët e saj. Është zëri shkrimtarit, përgjithësia e tij, vendi i tij në një marrëdhënie të jashtëzakonshme me librin, me shkrimin, krijimtarinë, njerëzit, burimet e informacionit për të kthyer në vepra të vlefshme në librat e tij, një komunikim i vazhdueshëm me shtypin e ditës, me Gazeta Nacional dhe Telegraf. Edhe Telegraf, por edhe me bilet telegrafia të mba, ashtë të mba një nërë që herë maseret me dokumentat reja, jam të ubotu për aktor të tatit mi gjeni, pa ashtë një libër në një të ardhme të pak të largët, meri. E sa libra të tjerë, përveç 56 librave të botuar deri tani të shkrimtarit, Gjahit Bushati. Së më bëjti gjë tjetër, veç se t'i uroj mbarësi, shëndet e jetë për të realizuar gjithë këtë frumëzim dhe punë të përditshme që ai bën si bleta me librat e tij. Ju falenderoj shumë. Mirë, të falenderoj dhe jam shumë mirënjohëse. Ja, shumë dhe shumë mirënjohës, të falenderoj shumë. Jam mirënjohës që vini këtu për të lançuar këto vlera, të cilat natyrisht janë pjesë e jetës e historisë të qytetit, por jo vetëm. Faleminderit. Sepse edhe biseda jone ishte si një mjalt e rrallë. Po e referohemi bletës. Faleminderit.